Është momenti të ndjekim intervistën e Mersin Deqeretit. Marsi sot në 14 prill nga sjell një intervistë shumë interesante dhe argëtuese me ish modele dhe ish aktore Eal Pazar, Fotini Elmazi. Fotini ka ardhur në intervistë bashkë me djalin e saj Sjarr, dhe na ka treguar se si i ka ndryshuar jeta pas lindjes së djalit, si po shkon çdo gjë kohët e fundit, a e ka pritur mirë gjithë këto ndryshime të mëdha. Ndjekim Fotinin. Ditën e sotme ju themi mirëmëngjes me Fotini Elmazin, që është një ish modele dhe ish aktore e Eal Pazarit. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Dhe shumë faleminderit që pranuat ftesën tonë për këtë intervistë kaq të bukur. Faleminderit ju. Fotini, ti tashmë je bërë dhe një mami, edhe ke gati një vit që je shkëputur nga ekrani. Më trego pak si ka ndryshuar gjithë kjo periudhë për ty, si ka qenë? Atëherë që mbas një viti nga shkëputja ime, ka ndryshuar jeta ime rrënjësisht. Pra, gjithë rutina ime që unë kam patur, tani është komplet ndryshe, nuk është më fare e njëjta. Tani kam djalin, kam Sjarrin, djalim quhet Sjarr, dhe mund them që nuk ka të bëj fare me jetën që kam patur më përpara. Si kanë qenë mëngjeset në fillim, do më para se të bëhesh një mami, dhe tashmë si janë mëngjeset e tua? Atëre, unë vazhdoj edhe shkollën, por atëre shkolla ishte, pra ne shkonim në fakultet në shkollë, dhe mëngjesi ishe në shkollë, kafe me shoqet, pastaj puna. Kurse tani është mëngjes, ushqim, ndrop Elenën, kafe, përsëri me bashkëshortin tim edhe me shoqet, por më shumë fokusi është e djali, sigurisht. Më trego pak si erdhi Sjarri. Sjarri është një beb i planifikuar, pra shumë vete do të çuditen duke thënë që 21 vjeç, kam që 20, të vendosësh që të bëhesh nën. Unë kam dhirë vetëm time gati, kam patur të gjithë dashurinë dhe kam shën gati për të mirëpritur një bebush. E doje çuna apo gos, apo ishin ndër këto nëna që nuk ka rëndësi gjinia? Për mua nuk ka patur fare rëndësi gjinia, por im shoq e donte çun. Patjetër çun. Më trego pak, si ishin muajt e parë të shtatzanisë? Ose si e more vesh njërë lajmin, e more vesh që ishe shtatzën, më në fundu plëcu dëshira. Po, unë bëja vazhdimisht teste dhe faktikisht po më dilin negativ. Dhe po një gjë e brëndshme, si kur më thonte që shiko edhe një herë, sepse nuk e di, ishte një gjë që ta tregon të nuk e di nga për brënda, instiktet. Edhe marë blejt dy teste, sepse më kishin baruar, mësën, në darkë më kishin dalë negativ, dhe të hënën, ishte e hënë, se bëjë më shumë mirë, më dollën dy vija. Në fillim gjela kështu e shokuar, se besova, se prap ishte ajo pjesa jo, diçka shumë e vështirë për t'imaginuar. Edhe... Si atë të shoqi, si reagoi mami? I angëzuar që të gjithë, me thënë, im shoq, hollë, për vjetë ka gëzimi. Ishte një gëzim shumë i madhë për ne, sepse nga familja ime kjo është një pi i parë, edhe përsëri edhe nga familja im shoqë janë shumë një për embesa, po prap kjo ishte edhe aji pak më rëmbëndësirë. Më trego pak si ishi mojt e parë. Zakonisht në nëna shtatzën e kanë shumë të vështirë. Tre mojt e parë, katë, ndosha dhe 5 mojt. Për ty si kanë qënë? Ishte shumë i vështirë. Dhe me thënë, tre mojt e parë, gati 4, nuk kam grënë asë gjë përthuaj, se vetëm buk të thekur. Kisha shumë, jo të vjela, kisha përzjerje më shumë. Më kanë rënë dhe të fikët nga tensioni, tensioni ullët, kam pasur këto problemet me tensionin shumë, u do pësova. Në fillim u shqetësova pëse nuk po merja peshë, sepse supozoj që shtatë zanë ti të marrësh peshë. Por nga që nuk haja, nga problemet që kisha me stomaku në urthi, o zotë, si arë ka rindu një bep me shumë qime, dhe tani e kuptoj pëse kam patur atë urthin. Dherë në muajt e fundit shtatë zani se kam patur atë urthë të të mërshë. Më të rëgo pak për gatitjet. A fillove ti të ledzoje në tibra para shtatë zanis dhe pas shtatë zanis, do më të nishe një nën e përgatitur për të që nën, apo e le që rrugat të amësonte? Faktikisht, unë nuk kem një nën që është e fiksuar në basë fëmija, sigurisht kujdesi çdo gjë, po jo tjeshtë dhe me thënë, o, mos këtu, mos atje. E kam lënë pak që edhe fëmija të më mësoj mua. Sigurisht kam ledzuar, kam marrë informatet e duhura,
por jo se duhet bëj pikërisht ato që thot libri. Edhe është më bukur kur ti mëson vetë fëmia, sepse jo të gjithë fëmijët janë njësoj. Dikush është më i qetë, dikush është pak më trazovaç. Edhe e kam lënë që vetë fëmia të më mësoj. Sigurisht edhe mendimet e familjarëve dhe gjëra të tilla. Ke qenë një nën supersticioze? Shumë. E vërtet? Shumë. Kush ka qenë në gjëja më e frikshme që ti ke lexuar dhe ke thënë që unë se bëj këtë gjë se do të më ndodhë gjë çunit ose nëse unë ha këtë gjë, çunit do i dali një gjë e tillë, domethënë që janë këto ide të tilla. Unë faktikisht edhe për lajmin e shtatzanisë e kam bërë kur isha gati 5 muajshë. Isha pak edhe pak supersticioze për këtë pjesën që jo siri keq dhe besoj shumë te siri keq. Edhe për djalin, domethënë tani jam qetësuar pak, po e ruaj. Edhe kur ndonjëherë më gënjë të them mos. Siri. Edhe për këtë pjesë po, pastaj kisha shumë në fillim fare kur lexoja, kisha këto simptoma që nuk i njihja, si janë simptomat e shtatzanisë, sepse janë dhe të ndryshme. Shkoja në Google, thoja, ja, të kam këtë. Merrën telefon. Panikose është. Po. Merrën telefon doktoreshën, kam këtë. Jo, thoshte që të qetësoj se nuk po lexove internetin, ta përfundon shumë keq. A ka pasur njerëz ose shoqëri rreth teje që janë munduar të të informojnë ndoshta ose në mënyrën e tyre të të tregoj se si është mëmësia dhe sa të kanë ndihmuar kjo gjë? Asnjë nga shoqjet e mia përveç një shoqe, ajo është bërë nën, po asnjë tjetër nuk është bërë nën dhe as nuk e ka në plan që të krijojnë një familje në këtë moshë, gjë shumë normale. Dhe kanë munduar që të më tregojnë, shiko, kjo këshirja ime ka bler ose te këtë gjë që ndihmon shumë në rritjen e bebit, produktet, më shumë për këtë pjesë. Pastaj për rritjen e fëmisë, jam pak shumë e mbrojtur, dua të arris në mënyrën time, nuk dua të dëgjoj shumë edhe jo bëj këtë ushqim me këtë, kam ato principet e mia dhe dua t'i zbatoj në bazë të mendjes time. Gjashta zanis, a i e munduar të mbash mend shkelmin e parë, ndoshta të gjitha detajet, të krijosh një libër siç e bëjnë disa nëna sot? Libër jo. Librin e kujtimeve? Jo, atë jo. Më shumë unë kam të dokumentuar atë gjitha me foto. Mbirëse të ditën që kam marrë vesh jam shtatza. Çdo gjë i kam të dokumentuar me foto, video dhe i kam në një USB dhe aty do me thënë, më kam marrë malli dhe kur shoh ato fotot për barkun, ose kur shoh ato video që më shkelmonte. Po kilet, i përjetove kesh nga fundi shtatzanis? Unë kështë kam marrë shumë kile, unë më thënë, kam marrë kile, po 10 kile dhe i kam humbur, jo të gjitha. Unë isha shumë e dobët në fillim të shtatzanis edhe nuk është se më ka rënë shumë në sy shëndeti. Dhe nuk e kam patur fare problem. Edhe nëse do të merra më shumë, nësi ka që fëmija ishte në rregull. Si erdhi si ari? Si ari dhe shumë papritur. Si ari ka lindur rreth muaj të 8, pak pare se të hynte në muajnë e 9, pra nuk ishte yr ende. Dhe ishte, kur e kujtoj me bëhet mishi kokra-kokra, sepse ikëm për një vizit rutin, dhe aty unë marrë vesh që si ari ishte rrugës për të ardhur. Ishte njësur. Ishte njësur, edhe nuk ishte këti mbrapa, që në muda të dalonim. Falë zotit, si ari nuk kanë dejtur asë një ditë në inkubator, sepse ne bëm disa procedura, pra edhe disa gjilpëra që janë në lidhje me mushkrit, pasi mushkrit janë të fundit që zhvillohet, dhe besoj se ajo gjë e kanë ndihmuar shumë, dhe falë zotit, çdo gjë është në rregull, nuk ka asnjë probleme. Ti ke lindur gjatë periudhës së pandemisë dhe ke qenë shtatzën gjatë pandemisë. A ndikoi pandemia ndoshta për disa gjëra që ti do doje ti bëje ndryshe? E vetë një frikë që unë kam patur në periudhën që ende jemi në pandemi, po e vetë një gjë që kam patur ishte fakti që njerëzit të mi të afër takonin njerëz dhe unë kam qenë shumë mbrojtur nga kjo pjesë, sepse unë nuk dilja, nuk takoja shoqë, kur më thonin jo se kam frikë. Ndërsa i vetmi debat që mund të ketë lindur mes me dhe tim shoqi edhe mes familjarëve të mi ishte që keni shumë kujdes edhe ato hormonet ishin shumë kështu se kisha dhe atë frikën. Edhe do bënim pak shumë të padurosh. Përveç hormoneve, ke pas probleme me nepsin? Me nepsin, në fillim, pak po, pasta jo. Nuk kam qenë shumë kështu që të haja shumë gjëra, jo. Kam qenë, si tani, nëse kam shumë ndryshim. E përzjet, në më i kontrolon, i përzjet. Kush ka qenë gjëja më e çuditshme që ke ngrënë, ose të është dashur që thua që po, atë natë kam pasur nepsë për këtë gjëse, atë ditë?
Neps, të them vërtet, nuk kam pas një neps të çuditshëm. Thjesht më shkonte ndërmend, kam kryer gjëra që nuk e kam pas ngrënë përpara. Për shembull, unë nuk i ha ushqimet e detit, kam kryer midjet. Gjë që nuk e kam pas ngrënë kurrë më parë, edhe tani po të ma ofrosh, nuk e haj. Tani për midjet. Po trego pak, si ka qenë muaji i parë me sjarin? Shumë i vështirë. Nuk e kam larë fare muajin e parë. Se ai ishte, përveç ishte i vogël, me pesha i lindi 2 kg 500 gram, por ishte shumë i vogël edhe kisha shumë frikë, se edhe për herë të parë nuk kisha parë kur beb. Ashtu më tepër beb shumë të vogël. E kam patur mamin shumë dim, dhe jam shumë falënderuese. Edhe ti më shoj gjithashtu. Ma kanë lehtësuar shumë punën, edhe depresionin pas lindjes, çdo gjë, domethënë. E përjetove depresionin? Jo depresion të Mirfield, sepse besoj se ajo është shumë e rëndë, por kam patur edhe unë ato momentet lëkundje të humorit, më falni. Më trego pak për emrin Siar. Ju desh shumë kohë që të vendosni këtë emër kaq të bukur që kuptimi është edhe më i bukur. Faktikisht ky emër ka ardhur, është një këngë. Nëse mund ta them, është një këngë që ne e dëgjonim para se të planifikonim dhe sjarin, është kënga e Valbona Memës, Çun. Dhe thotë, Çuni është për si Florini. Edhe aty e kam lidhur si arë, si Flori. Edhe thonim, nëse do bëjmë Çun, dhe vendosim si arë. Kishim edhe alternativat të tjera, por kjo goditi. Po, më goditi më shumë. Tani, sjarë i bën 4 muaj, që më trego pak si janë këto muajt e tjerë. Jetë të kënonat që bën kombinime, i bën shumë foto, gjithë ditë kemi një set tjetër fotografik. Sjarë i ka dhe Instagramin e ti, ja kam hapur që 2 muaj. Për shumë rëna mund të mendojnë që është një gjë e gabuar, edhe mund të parëgjikohet, sepse thënë që ekspozon fëmijën tënd në rrjetet sociale, ama për mua është diçka shumë e bukur, edhe sjarë tani është shumë i vogël, por nuk është një fëmijë që qanë para kamerës. Është shumë i qetë dhe mendoj se do të ketë kujtime shumë të bukura ato. Ne para intervistës po thonim që sjarri të ngjan ty. E ke pas këtë dëshirën që fëmijët të ngjan të ty ose të merrti disa ti parë nga ti, disa nga brakëshorti? Tani është e kohë që të gënjej që nuk kam patur dëshirë që të më ngjaj mua. Edhe im shoj thonë të faktikisht që inshallah po të ngjan ty. Jetë një djalë shumë i bukur. Edhe shumë i bukur vërtet. Faleminderit. Më trego pak për karrierën. Çfarë po mendon të bësh, kur mendon të rikthesh projekteve dhe nëse ke ndonjë projekt? Faktikisht unë po e fokusohem 100% sjarrit tani, të paktën vitin e tij të parë të jetës do jetë detyra ime primare. Po vazhdoj edhe shkollën, faktikisht tani e kemi edhe online, që është një ndihmë shumë e madhe për mua. Ndërsa për karrierën mendoj që pak më vonë, që dhe sjarri të jetë pak i rritur sepse nuk dua t'ja lëj mangët atë ngrohtësinë e nënës. Fotini, më trego pak kush ka qenë momenti më i bukur gjatë gjithë kësaj periudhe të ëmbël. Momenti më i bukur ka qenë kur kam marrë sjarrin në krau, më zhdukur si ëndër. Ishin emocionet papara, po dridhesha nga gëzimi. Plus edhe me rakun, sepse u thashë edhe si ari lindi pak para kohë, por që ishte ndjenja më e bukur kur ma mbështollën këtu në gjoks, do ta kujtoj për jetë atë. Ai ishte momenti vetëm, edhe nëse si ari do hejtë si hapat e parë, ai ishte momenti më i bukur. Ka pasur momente që je mirakosur kur ka pas temperaturën e parë, do më kush panikosët më shpejt, ti apo bashkëshorti jotë? Po, kur si ari ka bërë vaksinën e 2 mujorit, ne ja blejmë vaksinën, sigurisht, nga frika se mendonim më të mirën për djalin. Ajo tha një temperaturë 37.5-38, që është okej, nuk është për të panikosur, tani që e mendoj. Por në atë momente, shumë panik, shumë. Unë sigurisht mora mamin, për herë, edhe tani që ka 4 mujorin të shkojtë ime më, sepse sido qoftë është ajo frika. Sepse temperatura shumë e keqe. Për të gjithë vajzat që na ndjekin, një këshill për mamësinë, domethënë a është të qenurit prind me moshës apo është kur e ndjen kur jeti gati? Mamësia nuk ka moshë. Atëherë nuk po them për mosha 9-18 vjeç, mendimi im sigurisht, por fëmia ndodh dhe vjen atëherë kur ti je gati.
fëmija është bekim shumë i madh. Dhe disa njerëz mendojnë që mësimin e tyre ta fillojnë në 25, në 30, në 35, disa në të 20-at, siç jam unë. Kështu që fëmija për mendimin tim është bekim, edhe vjen atëherë kur ti je gati. Po tani unë të falenderoj shumë për këtë intervistë, kaq të bukur dhe për sjarrin që në fakt e ka zënë gjumi. Faleminderit ju, ishte kënaqësi për mua. Ky do të jetë një kujtim shumë i bukur për mua dhe sjarrin. Faleminderit.